Në një prononcim të shkurtër për media para fillimit të takimit dyditor të ministrave të mbrojtjes së vendeve anëtare të NATO-s nga Bulevardi Leopold III në Bruksel, në selinë e Aleancës më të fuqishme ushtarake që ka njohur bota, udhëheqësi se Jens Stoltenberg, theksoi rëndësinë e rritjes së praninë së Aleancës Veri-Atlantike në Kosovë pas turmit terrorist në bazë të Veçanit. Ai bëri të ditur se ministrat e mbrojtjes do të diskutojnë për koordinimin e ndihmës për Ukrainën, ku rëndësinë më të madhe kanë sistemet e mbrojtjes aerore, artileria dhe municionet. Sipas Stoltenberg, ministrat e mbrojtjes së NATO-s do të diskutojnë edhe për dëmtimin e objekteve infrastrukturore në Detin Baltik. Përveç këtyre temave, Stoltenberg theksoi se në takimin dyditor të ministrave të mbrojtjes së vendeve anëtare të NATO-s, temë diskutimi do të jetë edhe situata e sigurisë në Kosovë.